Rreth 84 vjet më parë, një aeroplan është rrëzuar në malet e Laborisë. Të dhënat për të janë fort të mjegullta. Dikush thot se ka qenë një aeroplan britanik. Të tjerë flasin për një të tillë italian, grek e deri serb. Thuhet se transportonte ushtarak, dokumenta apo edhe flori, pasuri të mëdha, të cilat po dërgoheshin larg për shkak të luftës. Rrëfimet janë të ndryshme dhe asgjë nuk mund të thuhet me siguri të plot. Sipas banorëve të zonës, ende në majat e maleve, ka mbetje të këtij aeroplani, të cilat dëshmojnë se nuk kemi të bëjmë as pak me një legjendë. Ato ndodhen jo larg rrugës së vjetër të dikurshme të karvanëve, që lidhte fshatrat e njohur të lumit të Vlorës, por edhe më tej, me fshatin Dukat dhe më pas Bregdetin. Është një udhë e vështirë, krejtësisht malore, me pjesë të thepisura e jo pak të rrezikshme. Por a është e vërtet kjo histori? A janë ende mbetjet e këtij aeroplani në lartësinë e maleve? Duket si diçka vërtet e jashtëzakonshme, por kjo padyshim e bën edhe më të bukur këtë kërkim. Por për të vjuar më tej, do të na duhet të ecim gjatë, shumë gjatë drejt maleve. Që prej nisjes, rrugtimin tonë e shoqëron shikimi i vëngërt i maleve Akro-Keraune, të cilat ndajnë fshatrat e Bregut, Vunoin, Dhërmiun, Palasën, Llogaranë me radhë, me zonën e lumit të Vlorës. Ndryshe njihen si malet e vetëtimës dhe përmenden që prej autorëve të botës së vjetër, siç ishin Straboni, Ptolemeu e me radhë, si vend ku lindi miti i Zeusit. Shumë legjenda lidhen me këtë zonë, por ne të paktën sipas të dhënave nuk po ndjekim një të tillë, por një histori të vërtetë që mbart misteret e saj. Makinën mundemi ta përdorim vetëm pak minuta, të mjaftueshme për të ngjitur deri në fshatin Tërbaç. Nga këtu, rrugtimin do ta vijojmë në këmbë, por pasi të kemi mbledhur më parë disa të dhëna nga banorët. Gjatë luftës italo-greke. Apo në nuk e di, a që angles, a që italians nuk e di ato. A ty ka mbetit avion? Po mund gjosh me ti. Kur keni vajt ju për herë të parë, që ka pas aty? Po të kishte pjesë të motorit, kishte pjesë krave të trupit, të coptuar, a ke parasysh, në malu të përplasaj për atë. Këtu ka rënë një avion herët? Ai, pari era i fundit. Ai 39 që ka rënë në maj trotojt i hena, në qatë trotojt. Në 39 në thonë, unë jam i datinje 39 për vete, nuk i dire tha të ospegoj tërsisht, po si pas dëgjuarëve dhe si pas të thanave të moshuarve, ka qenë nikje, pa luftim, nuk u qëlluar. Po aksidentisht ka rënë në maj trotojt, kanë vartë fshati,
ata që kanë qenë afërsia të më kishë njërës të vare të tjera tjera, kanë gjithë si aksident njërësit të shkatruar, të dëmëtuar, ka qenë diri vonë ka qenë Elika atje. Në muze ka pasur. Në muze ka pas, pjesë të avionit ka pasur në muze. Banorët fshatit, ku mbas rëzimit avionit, kanë vajtë. Po çfarë kanë vajtë banorët, po direkt mbas rëzimit, banorët asaj grykët, grykës e shinjërit, kanë vajtur. Pjestarët gati të gjithë familje të grykës e shinjërit, ku banonin aty. Po që me sa di nga të gjithë saksisht, nga të gjithë banorët janë flasën, flitet për në vitet 39. Banor dëshmojnë thuajse të njëjtët element. Vitet si pas tyre janë mes 1939-ës, 1940-ës. Ata theksojnë se pjesëta aeroplanit kanë qenë të vendosura edhe në muzeun e fshatit Tërbaç, i cili, si që ka ndodhur në masën dërmuese të Shqipërisë, është shkatruar në vitet 90. E bashkë me të, edhe objektet janë grabitur apo kanë humbur. Edhe më interesant, është një fakt që të gjithë banorët e theksojnë, se pjesë të aeroplanit gjenden ende në vendin ku ai është rrëzuar, në lartësinë e maleve. Por a është vërtet kështu? Këtë mundemi ta vërtetojmë vetëm duke rrugtuar për kilometra të tërë, në një shteg të mundimshëm që ruan padyshim mjaft të vërteta të kësaj historie. Për aty ku jemi nisur ne, vendi quhet Rotua, Vargmali i Lungarës, aty në vend, domethënë, gjendet mbetjet e një avioni. Për këtë avion, domethënë, të parët tan kanë dhënë versione të ndryshme, domethënë sepse normalisht gjyshit, stërgjyshit edhe baballarët. Po më saktë ne do ta shikojmë në vend atje. Do të na duhet të ecim gjatë në rrëz të malit për të ngjitur më pas drejt vendit ku thuhet se ka rënë aeroplani. Por pse është e rëndësishme historia e tij? Çfarë qëndron pas saj? A kemi të dhëna të dokumentuara? Pra thuaj se të gjithë banorët kanë djeni për aeroplanin që ka rënë në këtë zonë, por, pavarësisht kësaj, historia ti mbetet e turbullt. Kur ka rënë saktësisht ky aeroplan dhe çfarë fshihet pas ti? A ka dokumenta që e pasqyrojnë të ngjarje, sepse kjo do të ishte forma e vetme për të kuptuar më shumë mbi këtë aeroplan, njerëzit që ishin në të, dhe mbi të gjitha historinë që qëndron pas ti. Vitet 1939, 1940 i përkasin periudhës së pushtimit italian të Shqipërisë. Më pas, në territorin shqiptar u zhvendos lufta italo-greke dhe në këto zona, siç theksohet në dokumenta, janë zhvilluar mes dy ushtrive pushtuese betejat të ashpra. Padyshim, në ko luftrash, fluturimi avionëve ushtarak është më se normal, ashtu siç goditja dhe rrëzimi i tyre. Por në rastin konkret, të dhëna duken fare minimale. Një pjesë e banorëve flasin se drejtuesit e aeroplanit kanë qenë britanik, të tjerë italian,
Madje nuk mungon edhe një rrëfim tjetër, se mjeti fluturues i përkiste disa drejtuesve të lartë të ushtrisë serbe. Të dhënat janë jo pa kontradiktore, aq më tepër kur burimet e shkruara mungojnë. Megjithatë, kjo e shton enigmën e këtij aeroplani dhe rrjedhimisht kërkimin e tij mes maleve. Udha që po ndjekim është shumë e vjetër. Të dhënat e ndryshme arkeologjike kanë dokumentuar përdorimin e saj që në botën e lashtë. Ktu kalonin ushtrit, karvanët, madje përgjatë saj nuk kanë munguar as vendbanimet. Sa do të duket e çuditshme, këtu banorët e zonave përreth strehoheshin për të mbrojtur nga sulmet e ushtrive të ndryshme. Nga dokumentimet e pakta që janë bërë, këtu janë gjetur vendpreje ilire, rënoja të ndryshme, madje edhe objekte kulti, siç është manastiri i Shëngjergjit, që i ka dhënë emrin Grykës, drejt së cilës po shkojmë. Në këto anë, rrëfehen legjenda që lidhen me mbretëreshën Teuta, apo me Rugina Balshën, kryezonjën e Kaninës, vajzën e Gjergj Balshës. Edhe këtejmi, ku gjithçka duket e ashpër, historia ka lënë gjurmët e saj. Ka qenë rrugë karvanesh, e cila liste zonat e Shqipërisë së brëndshme, me dukatin, me detin, do më thënë, vinin tregtarët, çonin mallin dhe me anije ikte në... Për edhe më vonë ka qenë prapë rrugë kalimi që lidheshi me dukatin. Ka qenë dhe më vonë, ne e bënim shpesh, do më thënë, këtë si rrugë. Atëherë kemi majën e Paliskës, rotojnë aty ku do shkojmë, kemi majën e Zez, kemi Tranajojnë, to janë pikat kryesore. Kjo është Akrokeraunët, që në Shqip i themi malet e vetimave. Sepse atë kuptim ka nga që bien shumë vetë tima edhe ka ngelursi. Në Kraun për ti është deti? Po, ande i Kraun është deti, është Dërmiu, Palasa, këtu është Dukati. Gjatë rrugëtimit në vazhdimsi, përpiqemi të mbledhim të dhëna të ndryshme për zonën, por jo vetëm. Përmes komunikimeve telefonike, kërkuam nga studiues apo edhe ish drejtues të lartë të aviacionit të dikurshëm luftarak shqiptar, nëse ka informacione apo dokumenta të vjetra mbi një aeroplan të rënë në këtë zonë në vitet 1939-1940. Për fat të keq, të gjitha përpjekjet nuk sjellin asnjë të dhënë më shumë. Ka qenë ko lufte dhe kjo i bën gjërat fort të vështira. Pra në një farë mënyre, po rrugtojmë drejt të panjohurës. Çfarë ka qenë kjo aeroplan? Cilët ishin drejtuesit e tij? A kanë patur ata një mision të veçantë? Apo çfarë? U rrëzuan për shkak të një aksidenti? Apo u goditën? Si kanë lindur legjendat e lidhura me dokumenta të rralla? Apo pasuri të mëdha që transportoheshin prej tij? Majat janë ndoshta dëshmitarët e vetëm, por ato nuk mund të flasin. Jo larg vendit ku mendohet të ketë rënë aeroplani, dikur ngrije një lagje e fshatit Tërbaç, dhe kjo ka bërë që mjaft banorë të shkojnë aso kohë në vendngjarje. Nga këtu më pas, është ruajtur edhe rrëfimi, i cili ka kaluar brez pas brezi. Shumë pikpyetje lidhen me këtë ngjarje. Dokumenta nuk kemi mundur të gjejmë, vetëm dëshmi të ruajtura në fshat. Çfarë ka ende sipërmi në majtë të malit? A ka rënë vërtet ky aeroplan 84, 85 vjet më parë? A mundet edhe kaq kohë më pas
të janë ruajtur mbetje të tij. Ngjitja, pavarësisht vështirësive, vazhdon. Jemi nisur tashmë prej më se 3 orësh, drejt njërës prej majave të largëta që ndajnë fshatin Tërbaç në Labëri dhe Dukatin në anën tjetër. Qëllimi është të zbulojmë historinë e një aeroplani të rënë këtu. Sipas të dhënave, në periudhën e viteve 1939-1940, askush nuk mund të thotë me saktësi se cilës ushtri i përkiste, por mendimet që kemi mbledhur janë të ndryshme. Si qëndron e vërteta. Shtegu sa vjene vëshirësohet, kjo për shkak të ngjitjeve të forta. Nëse nuk sigurohesh mirë, rreziku i një aksidenti të mundshëm qëndron pas çdo hapi. Është terreni i ashpër malor dhe prej kohësh i shkelur shumë pak. Her pasere na duhet të ndalemi, të mbledhim forcat dhe të rinisim rrugtimin drejt vendit ku thuhet se ndodhen mbetjet e aeroplanit. Lodhja nis të ndihet. Aq më shumë ecim, aq më shumë duket sikur pika ku jemi drejtuar largohet. Jo pa arsye. Në këto anë kanë lindur shumë legjenda, madhështia e maleve, kontakti i drejt për drejt me natyrën, gjurmë të ndërtimeve të vjetra. Të gjitha shkrihen me njëra tjetrën, a thuaj se po rrugtojmë në kohë. Është jo pak të rejtë se të mendosh se si ka qenë dikur ky vend, kush i përdorte banesat prej të cilave kanë mbetur vetë të mure, e mëtej edhe një ndërtim që banorët e quajnë pirgu. Sa shumë pyetje e njëkohësisht sa pak përgjigje. Kemi ecur mbi 6 kilometra në këtë terren të vështirë dhe tashmë ndodhemi shumë pranë vendit ku thuhet se ka rënë aeroplani. Është maja pas meje. A ka vërtet ende mbetje të tij? Këtë do ta shohim pas pak. Jemi tashmë në ngjitjen e fundit. Temperaturat ulen më tej. Ndërsa, kurioziteti për të zbuluar mbetjet e aeroplanit bëhet gjithnjëherë më i madh. Kemi hyrë në zonën ku mendohet se 84 vjet më parë ai është rrëzuar. Dhe me sa duket, shenjat e aksidentit nuk mungojnë as sot. Kaq shumë kohë më pas. Çfarë? Kjo është pjesë e avionit. Po. Pip.
Këtu jemi afër apo jo? Po, po. Afër, do më thënë, 5 metra gjitemi, pak a shumë, edhe 10 metra zbresim është pjesa me madhe, do më thënë, motorje. Po përpiqemi të dalojmë gjurëm të tjera nga aeroplani, dhe nuk është fort e vështirë. Unë edhe pjesë tjetër. Edhe la marinë. Mëtej ato janë edhe më të dukshme. Një pjesë e motorit të dikurshëm që ndron ende mbi sipërfaqe. Për shkak të peshës, ka qenë pamundur që ta zhvendosin dikun tjetër. Padyshim, kjo është prova më e qartë e asaj që ka ndodhur me aeroplanin. Pjesë të shumta janë shpërndarë kudo. Natyrshëm me kohën, erozioni ka bërë të vetën, por ajo që ka më shumë rëndësi është se dukshëm, historia ka bazat e saj. Gjurmët janë fare të dukshme. Shenja identifikuese, që do të ndihmonin për të kuptuar se cilës ushtri i përkiste, ky mjet fluturues, nuk ka. Kjo, në mungesë të dokumentave, i bën gjërat pa dyshim, fort të vështira. Për herë të parë, unë kam ardhur në, do në thënë, të vëndi ku gjendet, do në gjendet pjesa kryesore që është motori, ka qenë 2 maj 2021. Jam gjitur bashkë me një blektor të zonës, edhe jam hasur me, për herë të parë me mbetjen e kryesore që është motori. Plus dhe në pjesë tjetër të shpëndarë. Po për momentin ajo motori kishte lëvizur pak se si duket jo shirat, jo ndonjë erozion i vogël, e kishte lëvizur pak më poshtë. Pun metrash domethënë jo shumë. Në vitet 1939-1940, në kohën kur si shtregohet në fshat, aeroplani është rrëzuar. Banorët e lagjes pranë, që tashmë është braktisur, erdhën këtu më një herë. Thuhet se ata gjetën edhe trupat e djegur të ekuipazhit, të cilët i varrosën diku në këtë zonë. Dikush thotë se trupat më pas u tërhoqën nga ushtria përkatëse. Të tjerë se ata ende prehen në këtë vend. E vështirë të thuash se si qëndron e vërteta. Me gjitha të në përpjekje për të nxjerrë diçka në dritë, zbulojmë një të dhënë tjetër. Në fakt, ajo e komplikon jo pak të gjithë historinë. Në vitin 1943, në malet mes Trajasit e Dukatit, pra geografikisht jo shumë larg që këtu, ka rënë një avion i dytë, i cili është dokumentuar të ketë qenë britanik. Ai i përkiste skuadronit 128 të Forcës Ajrore Britanike, dhe asë kohë, ishte i përfshirë në furnizimin e rezistencës shqiptare në teren. Përplasja solli vdekjen e të gjithë ekuipazhit, i cili ishte i ngarkuar me këtë mision. Madje, eshtrat e një tjetër pjestari të ti, u zbuluan vetëm në vitin 2018, pas joftimit që autoriteteve britanike i mbërriti nga një banor i fshatit Trajas.
por sa do të duket e çuditshme. Të dhënat dëshmojnë edhe për një avion të tretë, të rrëzuar disa kilometra më tej, në afërsi të fshatit Kallarat. Për më tepër këy fundit, ka edhe një histori pak të njohur, të lidhur me një sasi të madhe ari dhe të hollash, të zbuluara pas rënjes së tij. Dyshohet se transportonte zyrtar të lartë serb, por për të kuptuar më shumë, duhet të zbresim sërish në këmbë drejt Tërbaçit dhe më pas të udhëtojmë pak më tej drejt fshatit Kallarat. Për ta kuptuar më qartë, historia e të tre avionëve rrotullohet në një zonë rreth 15 kilometra në Via Ajrore nga njëri tjetri. Kthimi poshtëmi nuk është sërish i lehtë. Madje me mbrëmjen që afrohet ngadalë, gjërat janë jo pak të rrezikshme. Në Kallarat do të shkojmë nesër, sepse sot koha nuk premton. Megjithatë, një fakt mbetet i sigurt. Të dhënat e deritanishme janë të jashtëzakonshme. Me sa duket, në një hapësirë të tillë kanë rënë tre avion. Madje për të tretin kemi edhe të dhëna të drejtë për drejta. Thuhet se ai transportonte sasi të mëdha floriri. Por a është kjo e vërtetë? Ngjarja rrëfehet të ketë ndodhur në të njëjtën periudhë me atë të avionit të Tërbaçit, pra gjatë luftës italo-greke në 1940. Asa kohë ky fshat, Kallarati, ishte pushtuar nga grekët, ndërsa italianët mbanin pozicionet e tyre pak më tej në fshatin Vranisht. Por si ndodhi gjithçka? Si lidhet kjo histori me avionin e tretë të rrëzuar këtu pranë? Në ditor, ishte motë shumë i keqë, me shi, me vranësirat të mëdha, edhe dëgjuan fshatarët një zhurm avioni, pastaj një shpërthim, zhurm në një shpërthimi. Edhe vrapuan, sepse ishë në pyet aty afër kura avioni. Avioni karën në një vënd që quhet Ramana, është në kufiri midis Kallaratit dhe Kuqit nga ana e Pilurit, dhe më thënë nga ana perëndimore. Edhe vrapuan, më parë shkuan atje Kuqjot, që ishin më afër, po pastaj shkuan edhe nga Kallarati. Dhe kanë gjetur avionin duke u djegur, edhe njerëzit duke u djegur, që ishin brenda në të. Por banorët e parë, që mbërritën në vendin ku ishte rrëzuar avioni, përveç mbetjeve të tij dhe të ekuipazhit të djegur plotësisht, gjetën edhe diçka tjetër me vlerë shumë të madhe. Profesori Rami Memushaj, një ndër gjuhëtarë dhe studiuesit më të njohur, jo vetëm të krahinës së Labërisë, ka shumë të dhëna për këtë histori. Kjo, sepse një ndër banorët që mbriti në vend, ishte edhe baba i tij. Nuk bëj fjalë për të shqiptuar njerëz atje, sepse kishin marrë fund. Edhe njerëzit kanë marrë atje, ata që kanë arritur të parë, kanë marrë flori. Edhe babai mori një orën e një që thoshte babai, ministri i luftës i Serbisë. Të dhënat dokumentare, të paktën ato të njohura, që dëshmojnë për rrëzimin e një avioni të tillë me zyrtar të lartë serb në dhjetor të vitit 1940 mungojnë. Por për banorët e Kallaratit, ky është një fakt. Sipas tyre, nuk kemi të bëjmë as pak me një legjendë. Madje kjo është vërtetuar edhe më vonë, kur autoritetet e kohës kërkuan të mblidhin floririn e gjetur nga banorët. Sipas tyre, ai ishte në formën e lingotave, por kishte edhe dinar që përdorishin atko në Serbi dhe që i kishin shpëtuar djegjes. Tani, arsyeja
pse ra ky avion. Nuk dihet, i mbaroi karburanti apo u përplas në ato pemët apo në mal, në pemët aty, apo u godit nga artileria, nuk dihet me një fjalë, po avioni shkonte drejt Greqisë sepse Jugosllavia ishte si thua aleate e Greqisë. Nuk je pushtuar akoma nga gjermanët. Dhe duket këta kanë pas me vetë edhe vlera monetare edhe flori. Në prill, ushtria greke u tërhoqë, sepse gjermanët pushtuan Greqinë, edhe u tërhoqë ushtria greke, u rikthyen italianët. Dhe dërgojnë, duket italianë bën hetime, se shtuar, edhe apo ishin njoftuar nga, nuk e di. Italianët arrestuan banor të Kallaratit, mes së cilëve tek një prej tyre, gjetën edhe disa prej lingotave. Pjesën tjetër të arit, por edhe dinarve, ata nuk mundën të mbledhin plotësisht. Mes të arrestuarve, ka qenë edhe baba i profesorit, i cili është burgosur për disa kohë në burgun e Tiranës. Këta dinar kanë ekzistuar deri vonë bile, deri pas 90-s dikush i ka pasur, po nuk dija kanë më apo jo. Dhe kjo është e vërtet, është e vërtet. Nuk është legjendë. Do me thënë janë, kanë qenë gjallë njërësit kanë treguar, muami ka treguar baba im, por edhe të tjerë njërës që njojnë banor të Kuqit që kanë pasur florin. Në Kallarat, të gjithë e njohin këtë histori, me gjitha të si pas tyre, duket se kontrolit e italianve i shpëtuan disa prej banorve të fshatit Kuq, të cilët si shërfehet, mundën të fshehin disa prej lingotave të arit. E vështirë të thuhet se ç'ndodhi më pas, sepse shumë detaje mungojnë. Në këtë mëngjes janar i Kallarati, ashtu si shumë fshatra të tjerë, është jo pak i boshtë. Është dita e dytë që endemi mes historive të avionëve të rrëzuar në këto anë. Prej të parit, edhe pse larg majmaleve, mundëm të gjejmë mbetjet e ti, por të dhënat janë fort të pakta. Avioni dytë është i identifikuar nga autoritetet britanike dhe ka padyshim historinë më të qartë dhe të faktuar. Dhe asgjë nuk përfundon këtu. Por kemi edhe një avion të tretë, këtu në Kallarat, i cili mbart jo thjesht misterin e ushtrisë që përdori, por edhe atë të një pasurie të madhe, siç identifikohet mes banorëve. Çfarë ishte ky zyrtar serb që po transportonte një vlerë të tillë ndoshta drejt Greqisë? Apo ishin disa të tillë? A ekziston vërtet ky avion? Do të rinisim kërkimin. Dy banorë të Kallaratit pranojnë të na shoqërojnë drejt vendit ku si shërfehet, ka rënë ky avion i tretë, i cili fshe padyshim historinë më intriguese dhe misterioze prej tyre. Po shkoj me dy makina të larta, përgjatë rrugës që lidh fshatin Kallarat me fshatin Kuq. Por kjo zgjat vetëm pa kilometra, sepse shpejt na duhet të devijojmë në një rrugë të përpjet mali, që na afron disi me vendin ku jemi drejtuar. Këtu, në kufirin mes dy fshatrave, sipas rrëfimeve të banorëve, ka ndodhur në fundin e vitit 1920
rrëzimi i avionit. Na duhet një pjesë të rrugës, jo fort të gjatë, ta vijojmë sërish në këmbë. Tregojnë, do me thënë nga prindrit, e kam të dëgjuar që ai avioni diku ishte goditur dhe kishte marrë zjarr, edhe erdhi edhe ra atje lart tek ajo kodra atje. Ky avioni kishte brenda flori. Siç thonë, unë kur isha djalë i ri, rreth 25 vjeç, kam qenë atje lart dhe kam parë shasin e avionit. Njerëzit kishin marrë dikush mirët e një e, kurse duheshin njerëzit atërës, kishin edhe shikojnë gjara atje, merë një mirë një derë, një mirë një blamarin, qarishin, edhe kishte njerë vetëm shasia. Histori, rrëfenja, dëshmi dhe mite, të gjitha ngatrohen mes tyre. Përse është folur kaq pak ose as pak, zyrtarisht për këtë ngjarje? A ka ndodhur kjo thjesht sepse ishte në kolufte, apo për arsye të tjera? Teksa rendisim, pyetje pas pyetjesh, kanë kaluar rreth 30 minuta, dhe ndodhemi në atë që banorët e identifikojnë si vendin ku ka ndodhur ngjarja. Këtu jemi në shkallë të Haramanajit, quhet vendi. Avioni është rrëzuar atje lart. Kjo është zona do? Kjo është zona, atje lart, te Maja Kodrës. Shumë. Ky shtet këtu. Një malore e fort na pret me njëherë. Bimësia këtu është shumë e dendur. Zona ka lagështi dhe mund të rëshkasësh lehtësisht. Në përpjekje për të kontrolluar më mirë zonën, ndahemi në grupe. Na duhet qoftë edhe një shenjë vogël, një pjesës e avionit, diçka që mund të na ndihmojë në kërkimin ton. Terreni dukshëm ka pasur lëvizje të vazhdueshme. Shumë pemë kanë rënë, duke zënë njëra tjetrën. Megjithatë ne po përpiqemi të gjurmojmë mes tyre, edhe pse shpesh duket si një mision i pamundur. Kohë pas kohë, siç na thon, banorët të zonës kanë ardhur këtu për të marrë pjesë të avionit. Por, a mundet që diçka të ketë shpëtuar? Terreni i thyer e bën jo pak të vështirë kërkimin, megjithatë, sipas të gjitha të dhënave tona, avioni duhet të ketë rënë diku në këtë zonë. Hipi me zbresim disa herë për mes kodrës, ma dje shëqëruesi tan, telefonoj në mënyrë të vazhdueshme edhe të moshuar nga fshati, të cilët i kanë parë dikur mbetjet e avionit. Lingotat e arit dhe parat që transportoheshin nga kjo avion, u përhapën këtu dhe po këtu mbërritën banorët e parë që i morën. Kanë kaluar 84 vjetë dhe ky rrëfim është ruajtur prej të gjithve, qoftë në Kallaratë, ashtu edhe në Kuç, por askush nuk mund të thotë më shumë.
Duket se këtë herë fati nuk është me ne, kemi më se 3 orë që kërkojmë, por ende asgjë. Në fakt si të kërkosh një gjelbër në kasht. Shikoni çfarë gjelbërimi dhe mbetjet e avionit mund të ketë kudo, por e vështirë gjesh diçka. Bëjmë një përpjekje të fundit, busprojt, me shpresën se erozioni mund të ketë lënë ndoshta poshtmi, ndonjë gjurmë. Edhe këtu, kërkimet nuk japin asnjë rezultat, ndaj vendosim të zbresim sërish në fshat. E vetmja formë për të mbledhur më shumë të dhëna, mbeten banorët. Flori, kishte Flori, dhe ata që dhanë të parët, muarën. Kishte Flori kallëp, kishte dhe Flori shufër. Dinare dhe Flori, një pjesë e Floririt, na një kutë fjotë, e kupton ti, o dorëzuar në kohën e sistemit, që kaloi 8 kile e 700 gram. Qarë kërkon i thamë? Koha? Kërkoj vetëm sërhin në Tiran, një legalizim. I kuna kooperativ edhe vajti në Tiran. Dinar muar me thas, po nuk ishte vler dinari, nuk ishte vler. Këta prindri tanë muar 3 thas me dinar dhe ja dorëzua nja. A ty ka pasur deri vonë mbetje? Ka pat me deri vonë, e bile janë pre krahët e një pjesë trupit avionit edhe u dhanë për hekur. U shitën për hekur. Ka qënë deri vonë tani, deri këto bitet e tanishme të demokracisë. Dikush na thot se dinar të mbledhur nga banorët, pas rrëzimit avionit në 1940-ën, kanë qarkulluar deri vonë në disa familje të fshatit. A mundet që të ketë ende të tilla? Kjo është një mundësi fort e mirë për të kuptuar më shumë, pse jo, mbi historinë e këtij avioni dhe pasurinë me sa rrëfehet kaq të madhe që ai transportonte. Do të bëjmë një takim të fundit. Çfarë paraje ka qarkulluar këtu për shkak të dinar. Keni pasur? Po. Letër. Kanë qenë dinar. Nuk jeju. Po funi i do jaust vërtet se ish. Një dëng me lekësho dinare, i doja, që doj? Banori i fundit, që takuam, pranoj se ka patur derivon dinar, të cilat janë marra së kohen nga baba i ti, por për fat të keqë si ishna tha, disa vjet më parë, i ka djegur. Ndoshta dikush në zonë në ruan ende të tila. Kjo do të ndihmonte pa dyshim në mënyrë rënjësore këtë kërkim. Në çdo rast, të gjitha këto të dhëna, mbështesin historinë e avionit, e një avioni që bart ka shumë pikpyetje. Kujt i përkiste? Përse kaloi në këto anë? Çfarë ishte kjo pasuri kaq e madhe? Dhe ku po dërgohej? Kemi rrëfimet dhe shumë dëshmi të mbartura në zonë, qoftë për mbetjet e avionit, qoftë për ato që ai transportonte. Megjithatë, mjegulla mbetet e dendur, duke rrethuar të gjithë të histori dhe detajet e dokumentuara të saj. Kemi ndjekur gjurmët e 3 avionëve brenda një zone jo shumë të gjerë, prej të cilëve vetëm njërit ja njohim zyrtarisht historinë. Pas dy të tjerëve ka vetëm pikpyetje. Malet fshehin shumë histori që për shkak të largësisë kanë mbetur pak të njohura. Ne do të vijojmë të sjellim të tilla për të shpyrosur sa të mundemi gjithçka, edhe pse mes majave. Për gjumë shqiptare, Marin Memat.